E lënduar pas ndarjes me Ledrin, Sara bën postimin e papritur. Sara Hoxha dhe Ledri Vula prej kosh përflitën se janë ndarë, lajme të cilat Ledri i ka pohuar edhe publikisht. Teksa her pas here duket sikur janë duke thumbuar në rrjetet sociale ditën e sotshme, Sara e cila duket se ka zbuluar si ndihet pas kësaj historie. Ndihem sikur jam i laçi i të gjithëve, por ku është i imi, ka shkruar ajo, duke treguar kështu se ndihet lënduar dhe përkërkon për ilaçin e saj.